kësht negoshi për fshatit Aklape. Inderum, fillimisht po kam dëshirë që me fillu biseden edhe me më tregu pak kur keni qenë fmi. Qëfar jeti se keni pas edhe a ka qenë kushtet e fshtira në atë ko? Po kushtet fshtira kanë qenë në atë ko, me ti e ko, po i më pajtu me që ato, dhe në dhe i më konë të knoqen me që ato që shqy më konë, se bazu kushtet atërë i më konë matë shtira. Po mundësin për me u shkollu, a e keni pas? Po i valoj edhe ju, që ashtë mundësin se mi konë, së kemi pas që ashtë mundësin më shkollu. Dhe në cilën klasë e ke vazhdu shkollu? Dhe në klasën e ti. Me qka je marë? A ke punu tukën, apo qka ke bo? Tukën në stëmë, tukën mi punu, mi konë kala blakë. Katër vlazni mi konë. 20 antarë mi konë familjes. Keni qenë familje tradicionale, po besaj, keni jetu një bashkësi familjare, po kush ka qenë personi që ka marë vendime për krejt juve? Apo gjësë të cili veç e veç? Ja, vendime ka marë veç i zërët i shpijes. Lau konë maj mollë, se mu baba më patë 12 vjetë, ka pas dhejë. Vlau konë maj modhe, aj e ka vëhesë shpijen në të nëtë kohë, në shka kohë. Sa ka qenë e fështirë për juve si fmi me urit pa prendë? Po, nuk e këmni qashë mungesë, e se vlaznia i në konë matë maj, edhe nuk e këmni mungesën, veç që se këmë posë i në qatë. Mandejt e vendimi për martes, a keni vendosë jo vetë personalisht, apo ka qenë një vendim që o marë prej vlatë, të cili ka qenë mëj madhë? Prej vlatë, se në atë kusë, në bële i më ngushtu bële, o në konë kua që atë dy vendë. Marën e ka ardhe të vetë, vlatë me mëset që shtu që shu. A ke gudzu me këndështu nëse s'ke dashtë? Poj, jo, me gudzu nështë a jo, po si mas dhe rëthona që kemi marë pak vesh për ona, dhe nuk kemi këndështu se s'na ka, s'na ra ke keqa s'neve. Edhe bashkëshorten atë ka roa me po edhe maheret, apo vetëm dhere ditën e martesës? Ditën e martesës, ditën e martesës. Edhe të regëm drejt atë pëlqaj, kur e pove për ertë parë? Po, nërmar si po, mirë, e në konë i knasë, i lupën. E sa ko keni najtë fe ju? Dy vjetë keni najtë fe ju. Gjatë që saj kohë që keni qenë të fejum, a kanë kërku familjarë të bashkëshorë të zgjona që o doshtë mi ble dhe që ajo mu bo gati për nusni? Po, kanë të këtu për pora, se shenë patiske, kanë di të fara, patiske kanë mojë më shku më që i zu, nusja, në dy vjetë veç aja, në nusë, atë kanë qufë familjarët. E mas ne i me qka u dasht me shku me marë bashkëshorte? Po në natë ku atërës me kualë, s'ka pas tjetër kjerë e vënë, ma vënë pa të ndale të të natën. Në konë edhe rëthona që edhe u dhasë së konë, se në fshat tjetër. E mas ne i kur ka orë në familjen e juj, të regon pak për qatë momentin kur kam hyu nusja në bërë, që shukon dozë mas i ceremonia të herë? Oj, mirë u konë, nuk u konë keqen atë po. Që të putë, mirë u konë, me gjithë. Kalla bla kam posë, në konë familje madhe. Ka posë, knasi u konë një farë. Tha në undë. A kini bo dasë me në burat edhe gratë bashka për ndomës? Ja, ndomës. Tradita konë që ashtu. Po e një në konë të knoqën, një në konë për në qatë kohë, një në konë të knoqën, se me thmi, me krejtë,
în kont knoqen, kanë mbojt mend të shka. A ka pas ushqime të veçanta që janë përgatit për dasma? Po, me po, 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 për para të veçanta. În kont si të njoftën do kuvar, kështu, gjithësishm, kuvar këta gjelbërsa që kanë përgatit në ta kazona, ushqimin edhe... Qka kanë përgatit zakonisht? Po që të qërba me mesh, me kumpira, pasull, qëto e në konë, atë kohë. A ma mirë që shi kanë gjithë nuset në atë kohë për mes mësitit, a ta shë që i gjojnë vetë? Valoj, së po di që shka me thonë. Nuk është të kesë të ashtu edhe, po të qishë të tritë pak ma si mba shpejt pak po vendosin dhe sana e qysh shkapinim do farë, nuk jem në të doqëm me do farë. Gjeste që shtu, se... Qfar moshe jeni martu jo? Nu, 20 vjeqari. 20, e bashkëshortja saj ka pas? Edha, ja që shtu, qatë vjetë, 20 edhe. Kur ka arë bashkëshortja ju në familje, sa ka qenë e përgadit me përmeqen nuse dhe a ka dit me përgadit me pastru ndështa? Po, po, konë përgadit me, konë vëllaj, si në Kalablak, me imi konë 20 antar, po, po e përgadit me, konë, imi konë knoqë në familje me të dhe vetë. E ka mbrit mirë si nuse në familje? Shumë e ka mbrit, se jo, shumë. A ka pas dëtyra të caktume se qka u dasht me bë nusja kër ka qenë e re, kër u ardhe re në familje? Po, të caktume të pas, se u jënë do të konë dëtyrë me dalë a bërën me fshima, më thërët. Nusja, si të janë pas atë, me dalë me këshirë nusën që o bërën, të në më punë shpijës, më së këta normal, shka deshtë. A në këto se në mozë, për para në mozë, për mozë, se nuk i kanë shtinë mozë. Juve personalisht, a ju pëlqejnë ma shumë dasmat e këtyne hershet, ata ashtu modernet? Po i me do gjona, se di shka me thonë, ato më atë hershme, një në konë më atë mira se u bëjshin mes mi me krejtëve, ta ashtu me këto, këtë rejen, po shkujnë adina për hotele, po shkujnë më të rritën, Thmija nuk e ko atë klasi me mojnë mandi shka në kërë në kërë të shka. Po nuk është kërë që dhe ta për tritë, për ta shte për dhijet që kuha për bëndë vetën. Po këta jenë të knoqen edhe da për jenë knoqen edhe me të ashtë. E qka kështë pas qef prej traditave që kanë qenë me u trashëgu tash edhe të tritë, generatat e reja që mës me humba to? Po, ja e mirë u konë, po, ja e me këto generata nuk është pia që pikthejnë aty në tradita, vëllaj. Njerë për njerë që kanë morë me këto, nuk jënë, kërkonë se janë. Po, të regojnë pak edhe të regove për familjen që keni qenë atërë antarë shumë. Po, prej martesës t'ju, i sa fëmi kanë orë njëtë? Për martesët të me 7 kanë orë njëtë, po, 5 dje me 2 vajtë. Po, bashkëshortja në e ki gjallë ajo? Po, gjallë kemi. Edhe të regojnë, kemi ndëgju raste që thojnë kur të plakëmi, dashnia, humbë, a është e vërtit kjo, edhe që mbet veç respekti? Po, e... A mbet dashnia gjithmonë? Gjithmonë dashnia jetë, po, me dje ku, të ashtë e djenë njipat, ato e morin edhe të dashnin e tjetër, adinë, kohë. Dashnia për bashkëshortën është e veçantë? Normala, ja, njëta, normala. Fëmija, ju në krejtë martum? Po, të martum, në krejtë, si qëllëj. Fëmija, kur kam vendosë për fatin e tyne dhe kanë të regun shpe, cila ka qenë këshila që ja u ke dhonë ti si prenda tyne? Këshila e këmë dhonë, të të keni kujdesë që ka ku pëhenje, se për para në kondë të tjera ta dita, veqëm. Edhe dojtë ka i ka, e në kondë të sene. Të kjo një kujdesi, kur vendosni,
mos me pas probleme në sonda jote. Që tu në konë që të këshila, po të ashtaj kësmeti, e kanë tjetë kësmetin. E vetë si cilë dhe mire. Po të që fëmija e fëmive ta kanë mua një dash një ko gjatë modhe. Po të regom pak për fëmijët e tu. Qëfar dashni e ki për ta dhe a mund është me bu dalimin që mund është me i dosh në shtatë djenë pak ma shumë se vojzat ma shumë? Valo, si njëjtë, njëjtë, s'moj me dosh, e vlada, njëjtë nuk kom kur vojzat. Po kur kanë qenë dvegjel, sa ke pas mundësi ose ku me ndimu bashkëshortës me kujdes për ta? Valo, për to s'kom pas mundësi kur gjo, se kemi pas punë kështë të kënjera vërështë. Për punë me ana, si më konë interesumë. Si kemi një mua, po ka kry, ka punu i ka kry punë të vetë. Ka posë mësimi punu, se në ashtë ta mësë me pas posë. Vëzdeshtë. Po për tri që martohen tasha, ki ndoj përësimi, o thonë, për ata që na shuhen për mes televizionit? Përësi ke, po të jonë së qëllë në të këshyrin, në të bëndosin, qësh i vje punat e martesa në të bëndosin, qësh do të me konë martesa, e mos me post, mos me dollë probleme qësh për njësa ora, këto njo, në reqen, jo, preshen, jo, qëto i këshyla tjetërës, një njëri shumë. Dhe gjuhë shumë raste që tash nuse të reja nuk kanë qef me jetu me prende të burët. Qka me ndonë për këtë dukuri? Po e mirë sështë. E mirë sështë kjo. Po kuha tash për këtë. Kanë më ndonë i zuqit kuha. Po petë. Së di shka me thonë e mirë sështë, mu i me thonë e mirë. Se du të je puna që dhe to du të plakën dhe, dikush du të më kujdesë për dhe. Po du me të kësi pak në kohë edhe nëse e manë menë kur ke shku për herë të partë të meqtë. Dim që tradicionalisht dhëndrit kur ka shku për herë të partë, i kam bëtë disa lojna. A ka ndodhë dhe kjo me juve? Jo, me neve që të kohë nuk ka pas ndodhë. Nuk ka ndodhë kërgjë. Jasë. Nuk kanë dhe dhe kështë gjohë punë, unijë për maherët halë, që ka posë të lirë rastë, jo i kanë qitë në kundra, të shka në i vëja, të shka ka të një, të kanë bëndë dhe farë, e jo, në të këtë kuën të në shë, jo, në kemë pasë përshë. A për fund, a kindoj falenderemë, se përësi që ofë për bashkëshortë, nëse ndo një antarët familës, që ndoshtë ta kur nuk i ke thonë, po ta sheshrydzën rastin për mes televizionit. Po, falenderoj familjen, shoqen se dhe nuk e ka pas letë. E të asminë një rritë, konë kuha, konë me ashtira tëra. Edhe se konë me ashtira, knasija, konë në mirë, po falenderoj familjen. Falenderoj edhe vlasën e lakë që kemi pasat, edhe respektin që kemi pasat në një një tjetërën, e ato e ka lëhecë që është do të me lëhecë, dhe me që një shpisë, që të... Indirun falimdirit edhe njarë shumë për kohën që e ndoave për emisionin tonë dhe rëfeve për jetën tonë në këtë emision. Falimdirit edhe për juve.